Kurajo Vraponte, kampionis Europës me medalje Flori. Kurajo Vraponte, era ja kish zili hapin. Korça, Shqipëria ndjenin krenari. Parfumet pranverore asaj rrugi japnin, kampionis Europës me medalje Flori. Atë ditë e pritëm me lule e dashuri. Isha aq pranë e doja ta përqafoja. Me kupën e Europës ngritur lart, sa doja ta prekja, ta përqafoja. Ta ndjeja edhe unë pak veten kampione. Një grimcë nga ajo të kisha marrë, se ishte si ne, një vajzë korçare, por me talent e vullnet të papare. E shpejtë si era. Kush e ka erën? Pas 40 vjetëve më pyesni mua. Me vajzën e dikush me flutur u njoha, sot konsull e përgjithshme, nenë e grua. Dëshira ime u bë realitet atje ku se prisja. Jo në Korçë, me kampionin korçare, të takohem me zonjën Pavlina Evro Ylli, ajo në krye të detyrës, unë si mërgjimtare. Gurët e Sokakut. U ngrita erët në mëngjes, ta të pjetë Sokakut dola me vrap. Pas shiut, më i bukur dukej, nga rezet vetëtinin fap. Tek shihja çdo gur të radhitur, me merak, ser e mjeshtëri, mu duk se të gjithë i njihja, e ndjenja për se cilin dashuri. U çlodha tek çezma e Amzës, ku paku i kam mbetur e di. Pik në grusht i mblodha, të shuaj mallin që kam në gjil. Kush guxon të më shajë? Si grua pe Korçë që jam, ti dua yje të Sokakut tim, këtë të drejtë nuk e kam? Ky Sokak, me fytyrët e ëmbël intime, në ëndër më shfaqet sa eri. Te këto gurë zori fill dikur jeta ime, dhe dëshira mori krah një pranverë. Nën, një uvertur malli nuk mjafton. As një jetë duke thurur vargje, poezi. Për emrin tënd, bota është e vogël. As vetë gjithësia nuk të nxen ka ty. Do të ngre zërin aq lart, sa të arrijë deri në hën, të dëgjoj në planetet e panjohur fjalën më magjike të thënë. Le të ndalë toka rrotullimin e saj për krijesën më fisnike të gjallë. Ne, tjeoj galaksia për të vetmen femër të rallë. Miliarda jetë nga veta jo. Miliarda të tjera që s'flasin akoma. Miliarda zemra të bashkojnë sot, miliarda urrime për nënat tona.
dhe mshuri, sytë e saj vështrojnë për te meje, me angth e shpresë në përvuajt shmëri. Dua që vetë gjakun t'ja ngronë deje, ta mëkoj me fjalë të embla dashuri. Pran një nëne jam sot në punë, e përkushtuar t'i shërbej. Në mërgjim jetoj, në nëstime, një gotuj sa rita t'i jap. Kësaj nëne, as gjes dua t'i mungoj. Me sytë e venitur, më sheme e mbërsi, e ndjej. Gjdo gjë nga mua prejt, nënën time s'jel në përmend, zemra më theri, se di pse as vetë. Bukuri e shkuar me rrudhat për zjerë, fisnikëri me flokët e pakët bardhe zi. Një shpirt njeriu shtrirë në krevat, ndjej për këtë nënë të uaj dhe më shuri. Ah, sa më mungon nëna ime. Vetes nuk ja fal. Vetes nuk ja fal. As gjes dia për ty. Ashtu, nga larg të kisha parë. Sy mbyllur ryra në jetën tënde, dashurinë e lash të vrarë. Vetes nuk ja fal, se s'jam avokate. Ashtu ishte shkruar, ashtu u bë. Të kuqes të zezi thosha nga halli, ti s'më ngroj, s'beja se. Vetes nuk ja fal, vetëm se më vjen keq. S'ka gjese, s'pësoj gjëbota. Në puse varosa zemrën time, në robotu ktheva me ndjenjat kota. Vetes nuk ja fal. Von arrita ta kuptoj. Jeta me ty ishte natë, errësirë, dielli me snesh, s'mundi të depërtoj, e dërmuar i ka nga ty, e lirë. Vetes nuk ja fal që të fal akon, dhe kultin dashuror të intimitetit. O, akullnaj që kur së shkrive në shpellën e skuthërisë së vesit. Kitara e thyer. Kush kitarën ty ta theu? Shndodhi vallë atë natë. Bashk të dyve ju shkatruan, e ndaluan një serenat. Ja, kitara prapun gjallë, nuk ka vdekur, jo ajo, luajti, dhe i dërmuar serenatën një skëndon. Se korçarët dhe kitara serenatën kanë në gjak, mbajnë të re korçën nuse, se do në çdo sokak. Dhe e thyer një kitarë, një zgjëmon në çdo dritarë, dhe një zenë tërë këndon, o korçare, o hiç fare.